Pas kalimit të një periude të vështirë për shkak të pandemis, turistët e huaj po vizitojnë sërisht Korçën duke u ndalur edhe tek 5 muzeume që ka ky qytet. Një gjë e tillë është bërë me dije nga Fioralba Prifti, drejtore e Muzeut Kombëtar të Artit Mesjetar, e cila thosë se gjatë muajve të verës ka pasur vizitor të shumë tek disa prej muzeumeve si ai i Artit Mesjetar, Muzeu i Arsimit Korçë, i cili pas restaurimi dhe një rikonceptimi, tashmë ofron dhe shumë materiale dhe objekte, të cilat më parë nuk ishin ekspozuar për publikun, si dhe tek Muzeu Arkeologjik Kombëtar. Kemi pasur një fluks vizitorësh dhe kjo është një shenjë mirë për muzeun, por ndërkohë në masat anti-Covid presim një zbehje të numrit të vizitorëve. Numri vizitorëve është rritur jo vetëm në Muzeun e Artit Mesjetar, gjithashtu në Muzeun e Arsimit, po dhe në Muzeun Arkeologjik. Dhe shpresojmë që gjithçka të shkojë drejt përmirësimit dhe i ftojmë të gjithë vizitorët të vizitojnë jo vetëm Korçën, por muzet e tij gjithmonë në masat anti-Covid. Për sa i përket sezonit veror, muzeu qëndron çdo ditë i hapur nga ora 9 deri në orën 7. Për muajt kori gusht, flasim për një numër mbi 2000 persona vetëm në Muzeun e Artit Mesjetar. Kanë qenë shqiptarë kryesisht nga Kosova, si dhe nga Maqedonia e Veriut, por gjithashtu nuk ka munguar dhe vizitorët e huaj, të cilët fatmirësisht filluan përsëri të vinë me ato grup, me grupe më të vogla, por filloi lëvizja e tyre, vizitat e tyre. Disa vizitorë të huaj janë dalur sot për të vizituar Muzeun Kombëtar të Artit Mesjetar. I'm from Italy, from Roma. Vi nga Roma e Italisë. Muzeu është interesant. Më pëlqen mënyra e vendosjes së ikonave të Artit Mesjetar. Qyteti i Korçës është shumë i bukur. Kam vizituar edhe Voskopojën dhe më pëlqen. Unë vi nga Holanda, jam për herë të parë në Shqipëri. Kam ardhur para disa ditësh, ndërsa sot jam në Korçë. Kemi vizituar të qytet, na pëlqeu qendra, ndërsa dëgjuam dhe për ekzistencën e këtij muzeu dhe menduam pse jo të mos e vizitojmë. Është impresionuese për mua sepse ka ikona tepër të vitra, të cilat mund t'i gjesh në përkisha, ndërsa mënyra se si ekspozohen këtu është tepër interesante. Është interesante të shohësh se si njerëzit në kohët e lashta ishin në gjendje të pikturonin kaq bukur. Prifti shton se ndërkohë në muze vjen puna e restauratorëve me qëllim konservimin e ikonave në kohë dhe në gjendjen e tyre më të mirë. Laboratori i restaurimit dhe konsolidimit punon krahas muzeut, pjesës ekspozitës, nuk ka rishtur kur së punuari dhe vazhdon të punoj çdo ditë me përkushtimin. Aktualisht në proces restaurimi janë tre ikona që i përkasin shekullit e 18 dhe 19 të periudës post-Bizantine.